Tavolina e punës ju mbush me mysafir. Por më i pazakon se dita kur Bashkim Ramosaj ka dalë në zyrë, është fakti se kush i erdhi në vizitë këtë diel. Kryetarin e ri të Deçanit, Bashkim Ramosajn, kanë ardhur ta urojnë katër politikanët që gjatë fushatës i pati kundër kandidat. Malokaj i LDK-s, Blerand Kadriaj i PDK-s, Zek Sinana i Vetëvendosjes e Shkodrani Mera i Nismës, me gjestin që përbëjnë, mendojnë se janë unik. Kjo është gjesti i parë që ka ndodhur në nivel Kosovë, që kundër kandidat të shkojnë zyrë të urojnë ne kundërshtarë për pozitën. Realisht ne do të dërgojmë mesazh se gara nuk është luftë, por është bashkim. Këtë veprim, që ishte iniciativë të gjithëve, thonë se po e bëjnë edhe për respekt të votuesve. Kemi janë me të reguat frimën e institucionit, edhe në respekt gjithnit të plebishitit qytetarë. Plebishitit qytetarë ose vota qytetarë ka qenë kjo që është. Me qenë se erdhen këtu, kanë edhe një amanet për kandidatin fitues të garës e 22 tetorit. Programi ekonomik tjetë shtylla kryesore në zhvillimin e komunës së Deçanit, dhe shpresojmë që në këtë pikë po të me pasë dhe kryetari parasyshe të ta përcjelin, edhe ne si ishë kandidat për kryetari. E i gëzuar me veprimin e rivalëve të ti në fushat, është edhe një koqiri cili amanetin e bashkëvendasve, beson se do ta qoj në vend. Rruga dhe Sanplov do vazhdoj dhe do ecë këtë drejtim, që është një impuls shumë i madh për zhvillimin e turizmit dhe për zhvillimin e të gjitha segmente të tjera të zhvillimit ekonomik. Mysafirët nuk erdhen duar thatë këto. Ta kemi pru një orë, baterim i shala në një orë dhe me punu si orë, ta shumë tja jeti malës. Këta me vete solën edhe një orë muri për dhurat, pasi zyra kryetarit nuk ka një të tilë. E duar thatë, mysafirët nuk i lëshoj as një koqiri.